Vendimi I nisjes së negociatave me Bashkimin Evropian shtyu ish deputetin demokrat Irvin Saliani të reagoj nga qelia. Një lajm të mirë I konsideroi Saliani që shërben si ilaç për demokracinë shqiptare. Ka idealistë që me të drejtë shqetësohen për paradoksin se si disa zyrtarë të Brukselit mbështesin autokratin e korruptuar përsërisht e në çdo rast. Më shumë Europë është melhemi për plagën tonë, sa më afër BE-s, aq më I madh është ekspozimi I qeverisë së keqe, aq më e dukshme fotografia e realitetit të demokracisë në thundër në Tiranë. Të gjitha ngjarjet tregojnë madje se rilindja ka qenë pengesë serioze për rrugën e integrimit. Sfidat më të vështira që ka hasur dhe përballet dhe sot vendyyn janë korrupsioni dhe krimi e lidhjet e tij me politikën. Nëse dikush bën pyetjen se kush është burimi më I madh për këto dy fenomene, çdo kush do të trajtojë më një herë gishtin nga qeveria. E nëse ka një forcë që duhet falendëruar në këtë moment, sipas ish deputetit demokrat, ajo është Partia Demokratike. Është opozita Partia Demokratike dhe kjo duhet thënë pantroje pas një kompleks. Në këtë sens, ne kemi bërë më shumë se qeveria për integrimin, aferat më të mëdha korruptive sot, të cilat shënohen si rekorde të luftës që po I bën drejtësia, janë zbuluar dhe janë denoncuar madje dhe referuar nga opozita. Në asnjë rast të vetëm qeveria nuk ka prodhuar një kontroll, një audit ku të ketë gjetur shkelje të jetë vetë korrigjuar. Edi Rama reagon gjithnjë pas vaktit dhe ai dhutoritë më dha e ka zakon të emërtoj si gjëra të vogla, si fruta. Kush më shumë se sa ne, se sa opozita ka luftuar për krimin me ban me grupet e rrezikshme mafioze të lidhura me qeverinë. Në reagimin e tij Saliani shkruan se përgjegjësia për përfaqësues të krimit të organizuar, të cilët ulën në parlament, bie vetëm mbi Edi Ramën.